Një jetë me mami jamën. E parë në sytë një biri. Nëna ime, kam një jetë me ty. Me gëzimet, të bukurën e syve të tu. Me përshforimin dhe përgëdhelin e duarve të tua. Që kur së ndalën për birin e vetë. Po sot, përse nuk po më pozdorën? Përse nuk po më vështronë me ata sytë të ngrohtë? Që me gjithë të lodhën nga sëmundja, e ndinë lëmëturin ku më vështrojnë. A e disa malë kam për ty? Do të falja gjithë botën, si kur të vije pranë meje. Unë besoj që ti tani e konvertuar në flutur, që ndjesinë e shpirtit e bën malë të shëndritshëm në agim. Në nëjme, kemi shumë kujtime të bukura. A ndjen, jam përsëria i djali jo t'i vogël, që ulem në prërin tëndë. Ajo dëshuria jo t'i që zbret ka që madhërishme. E kuptom që ti nuk mund t'i kësh? A i shpirë t'i bukur, që mua më vinë më njëzëve bashkë më redhët e djelit, që fletë me mua, netve, me sitës toksore dhe asaj qilore, duke më ledhur ditët, qastet, ylberet, rrugët pa fund ku shkelëm të tre, dhe ku betuam, sot jemi bashk për gjithmon. A nuk të duket se të tre ne formojmë atë limanin e çuditshëm, ku ankurohet një anije prallore? Nëna ime, më mungon kaq shumë. E fjala jote, shpirti më bëth ishulli vetë mua në kraror, më godeta i malis të hishëm. E di që ti e ndjen, kur unë dhe loti në ngrotë, në dhimjen time, frymën time që pluskon e rënduar nga dita gri, kur ti si e mu, oh, po ti e mami në fisnitja, delikatja, që lëndroj me guzim rridat e viteve, që shpërtimin e jetës e bëre breg ku ankurove të bukurën. Sot ti pëndan qëllin më ret për të qëndruar për e rëngjëli hynor në portat e njustimi pakthim. Nën e dashur, për e do të gëdhën në kujtimin tim, fatin e ndarjes do izoloj në portën ku çdo qas mali do më sëmboj. Lam të vire bukura ime, plaga ime, që dhembë, kaj shumë, nga dashuria për ty.